anything you want to call. Presidenti me një deklaratë të pazakont nga zyra ovale, e mbyll me krenari qeverinë në interes të sigurisë kufitare. Presidenti tha se siguria arrihet me sukses nëse ndërtohet një mur në kufirin SBA Meksik për penguar dyndjet e imigrantëve që vinë nga Amerika Qendrore. Ai ka cilësuar situatën në kufi një gjendje emergjente, por demokratët përgjigjen se muri është një mas jo eficiente dhe me kosto të lartë. We have to have an evidence-based. Duhet të zhvillojmë një debat që bazohet tek faktet lidhur me masat më funksionale, mbi fondet që janë shpenzuar dhe ndikimin që kanë pasur. Bëhet fjalë për sigurinë e vendit. Ky debat publik mes dy partive nuk duket se po avancon drejt kompromisit, megjithëse mbeten vetëm 9 ditë për të miratuar buxhetin. We gave the president. I dham presidentit dy mënyra, secila prej tyre do të siguronte shumicën e votave në dhomën e përfaqësuesve dhe Senat për të shmangur mbylljen e qeverisë. Shpresojmë ta pranoj pasi mbyllja e qeverisë dëmton shumë njerëz të pafajshëm. Demokratët i kanë ofruar presidentit 1.3 miliard dollar për sigurinë kufitare. Republikanët thonë se kjo shumë është e pamjaftueshme. Presidenti ka kërkuar 5 miliard dollar që do të mbulonin edhe ndërtimin e murit. The idea that the minority or the incoming house. Ideja që Pakica demokrate, e cila do të jetë shumicë në dhomën e përfaqësuesve në janar, del kundër sigurisë kombëtare është absurde. Pra, megjithëse republikanët kontrollojnë Senatin, ata kanë nevojë për votat të demokratëve për të miratuar projekt buxhetin. Ligjvënësit në këtë periudhë përgatiten të largohen për të kaluar pushimet në shtetet e tyre, por në këtë situatë po përgatiten për betejë politike. No president should ever say. Asnjë president nuk duhet të shprehet krenar që arrin të mbyllë qeverinë federale. No matter who precipitates. Nuk ka rëndësi se kush e shkakton mbylljen, është diçka e papëlqyeshme për popullin. Nëse realizohet një mbyllje e pjesshme e qeverisë federale me pezullimin e shërbimeve që prekin miliona vet në gjithë vendin, kjo do të shënonte të tretën herë që qeveria amerikane është mbyllur në 2018.